Përshëndetje të nderuar televizionistë të emisionit Kapë Ëndrrën. Sot në Kapë Ëndrrën do keni mundësi të ndiqni një intervistë ekskluzive me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotri Elmir Reçica. Për më shumë e ndjekim bashkëbisedimin. I nderuar deputet, faleminderit që pranuat ftesën. Është nder dhe kënaqësi për mua. I nderuar Arudin, kënaqësia dhe nderi është imi që jam sot këtu bashkë me ju për zhvilluar një intervistë, besoj që do të jetë tërheqëse për të rinjët dhe të rejat. Dhe njëkohësisht duam të përgëzu për emisionin, për punën, për ato çfarë ke realizuar ti në jetë, dhe unë mund të them që ti veç e ke kapur ëndrrën. Knasi, faleminderit, e vlerësoj shumë. Në radhë parë më lejoni t'ju përgëzoj për modestinë e treguar, edhe që pavarësisht gjithë angazhimeve tuaja ju gjetët kohën të vinit në studio ta realizonim këtë intervistë, por në një formë apo në një tjetërën, para se të fillojmë bashkëbisedimin tonë, më lejoni ta fillojmë me një frazë, nga që është një frazë vetëse e njohur në qytetin Ferizaj, që thuhet shpesh që qyteti Ferizaj, gjithë hovin, madhështin dhe mund themi fuqin që ka, e ka falë figurave, mund themi të forta, të sukseshme, që kanë dëshmuar punë, është falë jush, i nderuar deputet, edhe ne krenohemi, jo vetëm ne brezat e rinj, edhe brezat më në moshë, krenohemi që kemi një figurë kaq të rëndësishme që na përfaqëson në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe themi deputeti zotri Elmir Reçica i Ferizaj, kështu që ne krenohemi me këtë. Faleminderit, kjo është realisht është një vlerësim jashtëzakonisht për mua me vlerë. Është një lërësim që unë e qmaj shumë dhe mund them që pastaj me obligon që t'jem edhe me proaktive, po t'jem edhe më i suksesën në angazhime dhe përgjësit e mija dhe realisht duke ju par juve ty, televizionin Festina, të rinjë dhe të rejat e Ferizajt dhe gjithë qytetarët e Ferizajt, sigurisht që meritoni shumë a shumë sa që keni tashtë. Unë ju përgjit aftesës sepse kom një koncept e qarë dhe këte e them, po zakonisht kur e them, pastaj përkujdesëm që dhe ta zbatoj dhe qëfar e kam thanë. Gjithë jemi shërbjës t'i veni, gjithë do duhej t'jemi modest në kuadrë të angazhimeve tona, edhe ju, që jo dhe që një këtë emision të mërkulluashëm ka Kapë Ëndrrën, edhe të Televizioni Festina, edhe deputeti, edhe kryetari komunës, edhe kryeministri, edhe presidenti, edhe kryetari kuvendit, sepse gjithë ne në një formë ose tjetër, qoftë drejt për drejt, qoftë në mënyrë të tërthërt, burimin, fuqin, bazën, si që thuhet, e kemi të ju, të qytetarë, kështu që do duhej obligativisht të jemi aty ku e kërkojnë qytetarët. Unë është mandati 5, jam si deputet në Parlamentin e Republikës Kosovës, jam deputet i Partisë Demokratike, dhe mund të them që edhe para se kam qenë, se bëhem deputet, para se të bëhem deputet, kam qenë shumë i angazhuar për Ferizajin dhe për Kosovën, sepse në radhë të parë, qytetarët e këti vendi meritojnë një angazhim, një përkushtim, një sakrificë, meritojnë plotësisht që konform pritjeve që i kanë, ne t'i realizojmë ato, dhe unë mendoj që e kam kry një pjesë të obligimeve, detyrimeve, që ja kam kërkuar së pari vetës, po, pas taj, thash me mbështetit qytetare, unë kanë obliguar e qytetare, përshirë dhe juve, absolutisht. Kështë që Ferizaj ka lëviz për para shumë, Kosova ka jetës për para shumë, falë angazhimit dhe përkushtimit të njerëzve që e kanë kuptuar rëndësinë, peshën e përgjegjësisë, po njëkohësisht edhe konform asaj i kanë kry obligimet e tyra. Si që jam edhe në këtë rast. Faleminderit. I nderuar deputet, ju kemi parë gjithmonë afër të rinjëve, jeni afër tyre me angazhime të shumta, gjithmonë duke i mbështetur, dhe mund të themi keni qenë një personazh jashtëzakonisht shumë i përshtatshëm për Kapë Ëndrrën, sepse jeni aty për t'i ndihmuar këta të rinj të kapin ëndrat. Kështu që a mund të na shpalosni më shumë rreth gjithë bashkëpunimit dhe bashkëbisedimit tuaj me të rinjët? Sigurisht që unë kam besim shumë të madh të të rinjt, kam besim të padiskutueshëm të të rinjt, sepse e di që të rinjt, gjitha proceset e rëndësishme për vendin, për qytetin, për familjen, po edhe për veten, i kanë shty për para. Dhe këte mund të them edhe në veten e parë, kur kemi qenë të rinjt, ne kemi pasën barë shumë të rëndë, kemi pasë përgjësi dhe kemi marë përgjësi shumë të mëdha.
dhe konform asaj e kam pa dhe jam bindur që njeriu, kur e ka një synim, kur e ka një projekt, kur e ka një plan, kur e ka një ëndër, po të angazhohet pa tjetër e realizan. Po t'i themi ne dikuj këtu e 20 vjet më herët, ose edhe ma thellë, që jetojmë këtë kohë që farë jetojmë, një qytet të lirë, një qytet të lirë, të hapur, unë e shpesh e them që Ferizaj është i tillë, sepse Ferizaj është një sinonim sikur se Amerika, sikur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është qytet i hapur, dhe themi jo rastësisht Shëbat e kanë sjellë bon stilin këtu. Patjetër. Është qytet i hapur, ka shumë që kanë ardhur nga qytete të tjera, dhe sikur se në Shëba vinë prej ose shkojnë për të botës, mirë po atje realizojnë ëndrrën e tyre. Edhe këtu në Ferizaj, thotë të rinë të reja, edhe në të kaluarën edhe tash, po besoj edhe në të ardhmen, kanë mi realizuar, kanë me kapë ëndrrën e tyre dhe kanë me ecë tutje. Normal që kohët kanë ndryshuar dhe unë jam shumë i lumtur sot që ti, si krijuese, si autore tri librave, sa mora vesh mirësh edhe mësuese baletit, dhe ke baleti është niveli më i lartë artistik për mendim timin. Unë shpesh shkoj tash më rallë, sepse drejtori i baletit ka qenë i mirë shumë, i kanë rrujet, dhe kam shkuar një kohë të gjatë në premiera, dhe është vërtet niveli më i lartë i realizimit artistik, sepse është gjuha e trupit, është muzika, dhe ka është janë kostumet, që t'japi me kuptu shumë qka, që ndoshta edhe kur ti lexosh librat, për shfidhë tuat nuk mund t'i deshifrosh aq mirë. Dhe për mua është kjo shumë e rëndësishme që ju keni preokupime tjera, keni dëshirë të realizoni ëndra tjera, dhe ato janë shumë më të avancuara se sa tonat, kohës tonë, po janë shumë më produktive, edhe si rudin, edhe si bashkëmoshatar, edhe bashkëmoshatar, po njëkohësisht edhe si qëllim, sepse kur sot ke një rudin që ka shuar tri libra, mo shumë e re, dhe është të përdo mësuese baletit, atëherë ne e shohim se ku kem lëviz, sa kem ecë. Po, të kthejmë në atë kohën e hershme. Vërtet, vështirë të besonim që ne do të amërimi në këtë kohë. Dhe të rritë janë për nga natyra janë të tilë. Do të pasë projekte, do të pasë qëllim, do të pasë miqë, do të pasë mentorë, do të me pasë një ekip të tërë që ju ndihmon për t'i kap një ëndrrat. Kështu që nuk e vënë dyshim fare që kush i ka këto cilësi, kush e ka qëllimin e qartë, kush angazhohet dhe përkushtohet dhe kush don me çdo kusht, sa i përket rrethanave që e lejojnë, të realizojë ëndrrën, do të realizojë. Mund themi e nxorëm vetëm një mesazh nga motoja që asgjë nuk është e pamundur, edhe gjithçka është e mundur me punë dhe vullnet të mirë. Kështu që e besojmë shumë faktin që gjithë këto suksese kanë pasur edhe sfida dhe sakrifica patjetër. Kështu që a mund të na shpalosni më shumë ato teknikat e suksesit, si të bëhemi edhe ne të suksesshëm? Është e vërtetë që njeriu kur ka një sama më të fuqishme, më të madhe, ta ketë ëndrrën, do t'i ketë edhe vështërsitë më të mëdha, sepse sigurisht i ka edhe konkurrent dhe konkurrente për ta kapur atë ëndrrë. Mirë po, vendosmëria në radhë parë, me realizu qëllimin, mendoj që është kriteri i parë që duhet ta keni parasysh. Së dyti, mendoj që në kuadrin të kësaj, për ta realizuar qëllimin, duhet ta pas një plan, një projekt, që është shumë e domosdoshme, strategjia. Duhet të keni një strategji, ashtu që e thoni edhe ju. Dhe kjo është e domosdoshme pastaj atë strategji si tërsi, të primtani, të ndani në pjesë më të vogla dhe të realizoni pjesë. Dhe po e them edhe njerë që ju duhet mbështetja, ju duhet edhe mentorimi, ju duhet edhe këshillimi, po ju duhet dikush edhe që ju shty pak, pa diskutim. Dhe herë, kur ka një moment që jeta është e tillë, e njërë shtepët, e njërë dhe këthejet mrapa, po gjithmonë do duhe me pa lërgë atje, që ka posynon, me pa andrën atje që është dikun dhe me kap. Dritën e të në të shumë në vënd, saksisht. Na kemi nga jeta për ditëshme, më flasim lirëshëm, ta në që pimarën e dy krasime që janë edhe politike, po që janë edhe konkrete. Për shembull, kur kryetarin aktual, që është kryetari më i suksesshëm
në Kosovë, zotin Agim Ali, unë e njësh si fëmi, sepse kemi bashkëpunuar dhe vepruar me motrën e Agimit Sani dhe kemi edhe një lidhje familjare më të lartë. Mirë po në atë kohë, kur unë kam njoft, po edhe pas luftës, kur është bë asambleisti i parë, kryetari i parinisë, kur sa ka menduar që do të jetë kryetar, do të jetë kryetar që do të fitojë me 63% besimin e qytetarëve. Mirë po, Agimi ka pas një ëndër, ne kemi qenë aty ta mbështesim, ta shtyjmë përpara dhe është realizuar. Njëtë është kryetari i partisë që është Bebli Krasniqi. Ata ai ka qenë njëri i ri, ka pas preokupime të ndryshme, ka pas preokupime në artë, në muzikë, po ka një moment që dikush e ka nxit. E ka shtyë dhe është futur në politikë, ka hyrë në politikë përmes një dere, jo të mëdhe, po pastaj u kanë hap dyert. Dhe unë një njerëz shumë të tillë, të nxam që e kanë pas një ëndër, e kanë pas një qëllim, po pastaj e kanë realizuar ndoshta më shumë ose për të asaj që e kanë planifikuar, menduar dhe realisht e kanë prezentuar. Dhe kjo është një mundësi po flas për politikën, kjo është ne tash kemi të rinjtë të reja që kanë kap ëndrrën e tyre në shkencë, në kulturë, në sport, në muzikë, në të gjitha fushat pa përjashtim. Dhe shumë prej tyre, vërtet shumica prej tyre, ndoshta të gjithë prej atyre, e kanë pas një qëllim të qartë, që e kanë realizuar, ndoshta dikush prej tyre e kanë ndryshuar qëllimi, se qëla është ëndra e tij. Kanë zonë, dikush është njësë për muzikë, po ka përfundu në politikë, dikush ka mendu tjetë në histori, po ka përfundu në IT, ose dikush, po e ka realizu ëndra në tyre. Unë jam shpesht ashtë në jashtë vendin, më rgatë, dhe befasohem për të mirë, rudina befasohem shumë për të mirë, kur shohë të rinjë dhe të reja që në një moshë, shumë të rejë, kanë kapë ëndra në një konkurencë shumë të madhe, një konkurencë shumë të ashpër, një konkurencë kur, me gjithat, ne jemi atje mërgjimtarë. Dhe prioritet sigurisht kanë ata që janë vendasë aty dhe gjithë shka. Mirë, për në qatë konkurencë, në atë konkurencë shumë të ashpër, në atë situatë kur kanë qenë gjenerata e dytë, e mërgjimtarëve tanë kanë realizuar majat e suksesit. Unë e një, qytetarë që janë atë Ferizajt, që punojnë në për banka që është në Zvicër të nëzëm, që është nivelin maj lartë i ushtrimit të një profesioni saj përket financave, ose një pronar kompanish që kanë punësuar 2-3 doktor shkencash nivelit shumë të lartë, dhe ata punojnë për një tëri Ferizajas, ose për një tëri shqiptarë, dhe tjeshe që ëndrat, do mos do, kjo është, duhet të them vazhdimisht, ëndrat janë plotësisht të realizueshme. Veç duhet puna, qëndrueshmëria, strategjia pa tjetër dhe mbështetja. A mund të dalim tek pika se sa ju ka ndryshuar ëndrat që nga koha juaj e adoleshencës deri tash? Unë besoj që ëndrat tuaja kanë pasur një seri ndryshimesh, apo kanë qenë këto të njëjta që janë dhe sot? Qërë ëndra në plan të gjërë, e rinis e adoleshencës, kur jem vedisuar që vendi dhe qytetarët, që kemi quajt në atëre populli, kërkan dhe meritan më shumë sa që ka, kemi filluar të projektojmë së pari, edhe si që nërdo, kjo strategia që e përmendëm, e ki qëllimin final, shumë qëllimin final, absolutisht. Qëllimi ka qenë që ne të jemi të lirë e të jemi të bashkuar, si kampë. Po thomë vitet 70-ta, fundit e 70-ta, dhe për një moment ëndra jonë, jo që është shu, jo që është me njanu, po është larguar për një shkallë, sepse zhvillimet me pranverën e 1981, kanë prezentu një projekt dhe kanë bështet një projekt të ri që ka qenë është Republika e Kosovës. Dhe atëherë, jo që kemi heqë dorë prej ëndrës për të realizuar bashkimin kombëtar, po
për shkak mbështetjes qytetare dhe për shkak pragmatizmit politik. Se nga njerë kur je në rrugë për të realizuar qëllimin dhe për të ka pandrën, dalin momente tila që vërejnë që nuk janë të realizuar për momentin. Do më zotë dërshme ndryshu, pak me bëjnë abstinë, kohën e duhur. Dhe pragmatizmi jetësor, politik, kamtar, edhe artistike të tjirat, do më zotë që zë vend. Dhe ne pasta jemi fokusuar të Republika e Kosovës, mirë po, kur kanë filluar lëvizet e mëdha, kur ka rënë perdja e hekurt, kur o përmbysë sistemi komunist, kur demokracia parlamentare ka triumfuar në mbarë botën, përfshi edhe ato shtete dhe kombe prapa perdjes e hekurt, atëherë ka lind ideja të kemi shtetë pavarur, sepse shtetet ose kombet që i kanë jetuar brenda një shtetit të madhë, kanë kërku dhe kanë realizu pavarësinë. Dhe ne atëherë kemi qenë të fokusuar të realizojmë pavarësinë. Dhe kjo tash ka qenë, apo dhe tash jemi të lirë, dhe liria është, pavarësia është lidhë gjithmonë me lirinë. Thotë liria së pari, pastaj pavarësia. Dhe integrimi tash që e quajmë ne, që është ëndër, pa diskutim që tash ëndrat e mia, po qytetarëve, janë që Kosova tjetë pjesë integruese e bashkimit evropian, ku do të përfitoj shumë në aspektin kulturor, ekonomik, arsimor, dhe historik, në anën tjetër, për të realizuar këto, do duhet të jesh i sigurt, do duhet të jesh ta kesh shtetin, kombin, kufit, dhe çdo që ta kesh të sigurt, dhe anëra tjetër është integrimi në NATO, sepse të qenërin pjesë e NATO-s, në kupton që ti nuk keme pas të lashe, kur me sovranitet, që shpo kemi tash në veri, me ndërhyre në do një shtetit nga jash, që shë herë dhe ka pas tendenë që shishte vitin e kaluar veriu, Banjska konkretisht, dhe shumë që ka tjetër ti i kjeti siguruar, sepse 27 shtete kanë me të mbështetju dhe kanë me të mbrojtju. Ta është ajo. Dhe tjetëra, është, kjo është në plan të gjërë, të si dy integrimet fuqishme dhe andra të mbla, po andra me madhe dhe me rëndësishme dhe me domosdoshme, dhe andra që unë besoj dhe jam shumë i sigur që shëndrohet në realitet gjithë dite më shumë, që ju të rinjtë të dini saksisht në për qëfar peripeti kemë kaluar gjersa kemë rikë të. Sepse gjithë gjë, edhe liria dhe pavarësia, edhe shteti, edhe shoqëria, edhe gjithë gjë që ka në këtë vend, është e juaja. Dhe tash ju e keni një mundësi ka zakonisht të madhe, një mundësi që 100% është andre kapur që esni për para në dije, në shkollim, në kultur, në edukim, në mirësieli, në gjdo gjë që realisht është pjesë që bota jonë që ne jemi brenda saj, ose synojmë të jemi brenda saj, më mirë të themi, geografikisht jemi, po nuk jemi në aspektin konkret, i ka realizuar këto më herët, i ka kapë andrat më herët. Dhe është shumë e domosdoshme që ju, të reja, të rinjtë, të esni me progresion geometrik, ju aritmetik për para, ju e dini dalimin. Dhe unë, kjo është një andra imja, që e besoj që është shëndruat në realitet, dhe të qëndroni këto, sa ma shumë. Një ndërmundimi. Dhe të qëndroni sa ma shumë. Absolutisht po. Shumë pozitive. Sepse synimet... Dina po të them një qështje që ne kemë debatuar herët, moshën tuaj, kur kemë filluar, se ka pas rëziqe. Këti që shumë nga bashkëlimtarët, bashkëluftarët, nuk janë në këtë botë, kanë rënë heroj, që unë e kam punu dhe kam bashkëpunu me ta. Dhe ne kemë pas një qëllim qartë, një andrë që e kemë pa, që ka qenë shumë reale, që ka të që të ndodhë me neve, Kosova venë i të rime, dhe Kosova ka me qenë në duart e sigurta, 1000%. Të të këtë ka qenë motivimi më i fuqishëm për me kapa të andër, sepse ju që jeni tashtë, keni qenë pjesa asaj andre. Nderuar deputet, dalim edhe tek aspekti kulturor, sepse unë kam një informacion që ju e adhuroni, mund themi, kulturën në përgjithësi, edhe jeni ndjekës i afërt i teatrit, i aktiviteteve të ndryshme që mbahen në skenë, edhe mund themi gjithë aspekteve të sportit, ju jeni aty. Kështu që a mund të na tregoni nga anoni më shumë, në cilat anë të sportit anoni më shumë?
Unë si ri jam marrë me këto sporte që kanë qenë tradicionale atëherë, kanë qenë futbolli, basketbolli dhe handbolli. Po Ferizaj njihet si kryeqendër, jo vetëm e Kosovës, po edhe ma gjërë e handbollit. Këtë vit jemi rikthyer përsëri sepse kemi pas një spostim ose si thash më herët e kemi pas një hap prapa, ndoshta më shumë se një hap. Dhe unë edhe ashtu kam lindur këtu ku është shkolla Ahmet Hoxha dhe ne atëherë kemi pas stadionin e qytetit aty, fushën e mbollit aty dhe jemi rrit aty. Realisht gjithë kjo rruga Zeni Ajdini që i kemi thënë, jemi rritur aty. Dhe për një kohë të gjatë, do thotë, futbolli dhe hembolli dhe basketbolli kanë qenë prioritete. Me kohë në atëherë si tri, nuk e kemi kuptuar qëka është hiking vërelisht. Kemi dalë, kemi e smaljeve, kemi lëviz, kemi marën, si që thotë, bukën me veti, kemi marë gjygjumat e qajet me veti, nej birë, nej diqka kemi es. Po tashtë me sa i përket sportit, e preferoj shumë esjen, hikingun, preferoj shumë. Vrapimi është i mirë, po për mua esje dhe gjatë esjes t'i she vërtet një natyrë të mrekullueshme. Në Kosovë, në teritorë shqiptare, po edhe ku do në botë, se kam pas rastin me pa edhe për të teritorë shqiptare. Dhe aty e she që qka është natyra, mrekullia e saj. Unë e gjithmonë dhe tashtë, normal, edhe t'ju dhe gjithë dhe ju preferoj shumë që se thuhet jo këtë. Një mendje shëndosh në trup dhe shëndosh. Të rinë duhet e mirë në sa ma shumë e sport. Përveç të tjerave, normal, në zënja e dijes, në profesionet që i kanë përzgjedhur, është e para. Po, edhe marja me sport, marja me cilëndo sport, është shumë e domosdoshme. Hikingu, mendoj që është prioritet mbi prioritetet. Ka mundësi edhe fitnessi edhe shumë qëka tjetër, po ndryshe është natyra. Sepse, ati pëse është natyra ndryshe? Sepse çdo gjë që është krijuar, që e ka krijuar natyra, perenia, është që i adaptohet pikrisht njeriu, trupit njeriu. Ndryshe është me ecë ose me vrapu, dikun ku ka parket, ku ka kubza, ku ka asfalt. A ndryshe është me ecë nëpër natyrë. Sepse automatikisht ti e ke një teren ortopedik. Tash duke lëviz, krejt muskujt të lëvizin. Dhe ke një trup të shëndosh. Normal që përveç trupit shëndosh, duhet edhe ushimi shpirtëror. Thash me arat, teatri, filmi, baleti, janë qështje muzika, janë qështje që unë i kam me preferencë, i dua shumë, dhe kur dhe që mundëm i përcjell. Ferizaj tashtë edhe është ndruar një qytetë, përveç i zhvillimit ekonomik, përveç i fuqizimit të tërsishëm, të qytetit tonë, është dhe qytetit i kulturës. Kemi pasën festivalin dhe kemi Kosovarja këndan, dhe ju e dini që shumë të reja, pikrisht atërë kanë ka pëndrën, dhe janë bërë yje të muzikës. Kemi festivalin e teatrove, festivalin e muraleve, dhe shumë festivalet tjera, që është ajo shimi shpirtëro që është i domosdoshëm. Jam shumë i sigurt, është tonë merët, sa ma shumë të ketë shkolla, më pak dhe të ketë burgje, sa ma shumë të ketë kulturë, sa ma shumë të ketë dije, sa ma shumë të ketë atë njëshmëri, edhe problemet të të lashët dhe të tjenë më të vogla, sepse njeri ju i dishëm, njeri ju subtim, njeri ju i ndjeshëm, njeri ju që ka lezu dhe ka po botën, rrallëherë bën gabime, ose nuk bën gabime të rëndë. E vërtet. Ja vlen të cekim këtu edhe të bashkangjisim një thënie të James Borg që thot nëse dëshiron të njohësh më afër një këmbë dhe një popull, shiko vallet, këngët dhe vjershat. Kështu që ja ku e nxjerrim edhe mesazhin që duhet sa më shumë ta pasurojmë gjithë mundësimi kulturën edhe vallet e këngës që i kemi, por duhet t'i mbajmë apo jo? Absolutisht po. Duhet t'i ruajmë. Duhet t'i ruajmë dhe sepse janë të trashëguara me shekuj, vjetën i kemi vale të kohës i lire, kemi vale dhe këngë të kohës e Skënderbeut, mos flasë për periudën e rilindjes, mos flasë për periudën më të e, dhe ato duhet ruajtur me gjelozi, duhet kultivuar, duhet trashëguar të tjeret, dhe unë e mendoj do të duhet begatuar. Vjeti shumë vale që kanë qenë populore, tradicionale, jo sigur që t'i kinë shëndru dhe është në balet, sepse burimi... Do e marim si rekomandim, edhe do e bëjmë. Shumë është më rëndësi. Do e bëjmë. Edhe jam shumë i sigur që del diçka krejt e veçan, del originale,
del diçka që nuk është pa më erët dhe sigurisht dikush e kap një ndër. Kështu që ti e realizon. Do e marrim si rekomandim dhe do dali diçka e bukur. E vlerësojm shumë. Faleminderit. A mund të na shpalosni, mund themi disa detaje të juve si adoleshent? Mund themi që nga karakteri, që nga mënyra e oratorisë, sepse ju njiheni vetëse për këtë anën e komunikimit dhe oratorisë që e keni. Unë jam lindë dhe rritë një familje të madhe, kanë qenë 2 motra dhe 7 vlezër. Një vla kanë rrujet me 21 janar këti viti, dhe kemi qenë me një ambient ku do mosdo, ka qenë dashë përveç raporteve familjare me pas një socializim në vetë veti, me pas një komunikim, edhe me pas një oratori, sepse shpesh edhe prindit po edhe vëllezërit më të mëdhej, na kanë futur një garë, edhe dijes edhe shumë që ka tjetër. Unë e mbaj mend, kur ne jemi përplas me vëllezërin tjetër, cili është mësuesi më i mirë. Unë e kom pas mësues të Rushdi Abdullan, kanë rrujetë, është pirisht i rrugës time, të tjerët e kanë pas një mësues tjetër, dhe kemi përplas që është mësuesi më i mirë. Dhe me të folë dikush për mësuesin, diçka që realisht në ka qenë shumë e këndshme, ne kem ba një betejë për prindin. Dhe jetë e fëmiris ka qenë e tjilë me një ambient që ka qenë familjar, me një familje të madhe, në qytet këtu, dhe komunikimi ka qenë për të asaj që e kemi mësu në shkollë. Dhe njëtë ka qenë edhe pastaj jashtë familjes, fëqinjët. Ata fëqinjë që i kam pasur në atë kondë, është ta dy familje, kretë ka nërë treja, prej para ne jemi prej vitit 1961 në atë piesë, 1961, 1961 e kemi bleje, ka bleje baba, pastaj 1961 jemi vendosat, unë e kam linë pikrish në qatë vetë, kur jemi vendosë të. Dhe edhe fëqinjët janë të njëjtit, sepse komunikimi i parë, familje, të fëqinë, pastaj shkolla, pastaj qyteti. Dhe kjo, për ritheksoj edhe njerë, ka qenë për ne aktivitetit do mësë dëshëm shkuar në stadion, për të po futbol, hembol, dhe ma pak basketbol. Po futbol, hembol e kemi pas aty. Dhe këtu kanë linë pastaj edhe njohjet e reja, me bashkëmoshatarë që kanë qenë edhe për të e kurudhës, sepse në kohën tonë, njëzës për kuptojnë që ka është e rëndësishme këto në nënkalimet, hala këto. Për para, shumë ka qenë një ndarje shumë strikte, kush është këndeja e kurudhës dhe kush është matan e kurudhës. Thot e kurudha, ka qenë diçka që i bashkan, qytetet të tëra, shumë ka qenë një tren, apësitisht prej Mynhenit, Akropolisit, deri në Athinë. Dhe ka këllune për Ferizaj, ka lidhë dhe të qytetet të ndryshme. Mirë po... Ka pas linja të regullë. Të regullë ta. Gjdo mërëmje në 23:55 ka shku treni për Minhen, ose o këthy në mëngjez për Athin. Dhe po e them tashtë këte që kemi, ka qenë penges, po një këzisht edhe ka lidhë shumë edhe shtete, edhe kombe, edhe qytetet dhe shumë qka. Po në anën tjetër, o shëndru në pëngesve ka nda, knej dhe maton, dhe ne kem njoft, ati që shka qenë atër me njoft, dikon maton e kurudhës, e kështë me shkumë një qytet tjetër. E kene përra të ndarjen? Pa, ndarjen. Për atë arsye, ne kem insistu të ashmi po këta në nënkalime, që mos më jetu këta ndarjen, që një piesë nuk po e kuptojnë, dhe rrështë kur se kuptojnë, pas të edhe fështire e akceptanë. Kjo është edhe me i lidhë, me speqenë pëngesë, dhe nuk kemi fatkesi që 4 vite shqyrë zotit, që 4 vite sas kemi jasë një fatkesi që ka ndohë dhe saj parket treneve, së do të ketë se ka mundësi. Dhe njohje tjera, pastaj shkolla, pastaj studimet, pastaj neve në ka lidhë shumë edhe kjo angazhimi, që ka qenë i hershën, që është nga shkolla mesme, i angazhimit kombëtarë. Dhe rinia të është rinia ime, ose atyre që ne kemi qenë bashkë, nuk ka qenë sikur se rinje sotme. Ne, në atë kohë, po them, nuk kemi mund të marim me mend që do të përjetojmë atës fare kemi sot. Dhe preokupimet e krejtë që ka kemë bën jetë, në familje, në shkollim, në levizje, në kontakte, në gjdo gjë, edhe sportin kërë kemë përsil, e kemë lidhë me realizimin asë këndës të madhe, të pare, si thash, bashkimit komtarë.
dhe kjo pak të len pak anash aty në preokupim verinore. Dhe unë tash kur ti sugjeroj, kur ti këshilloj të rinj, të rejat, ju them, ju lutem, silloni si të rinj dhe merroni me problemet e të rinjve. Kjo është... Mos kaloni të. Se e di se qka në nënkuptan të rinjt, që shkemi qene atë ku, të miri me probleme që kanë qenë shumë të mbëdha. Shumë të mbëdha dhe kanë qenë realisht qështja që bashkë atasht, kur këthemi mrapa, duket e pabesueshme, si e kemi pasat besim, dhe si e kemi pa atë anër, dhe si e kemi ka të mbëdha të anër. Kjo dhe ka kryuar individ më të fort, në një forma apo në një tjetër. Absolutisht po. Kjo është... Jeta në ka përbalë me shumë vështërsi dhe me shumë telashe, shumë probleme dhe ato vështërsi pastaj normal që i kanë lënë vrakë, pa diskutim, po në kanë forcu. Thotë, nuk kanë ndodhë asë njëherë, mi unda qëllimit, mi unda kapje së ndërës dhe kur nuk kanë ndodhë përveç aspektin taktik, nëse shë thash, ndodhë një ngjarje madhe dhe qytetarët kërkojnë diçka që është më e realizueshme, më e kapshme, që është edhe për ta një ëndër e kapur. Dhe ti e ndryshon, e bën në mes qëllimit final, që ke përpunu një strategji, e fut një pragmatizëm të momentit, po pa e zhdorë dhe i tasaj. Dhe kjo ka qenë, që nga ka përsil një jetë, nuk dalon edhe tashtë, saj për këtë qështjeve globale, se në flasim shpesh për realizimet të ndryshme, të projekteve të mdo. Mirë po, kur as njërës është heqdorë, mirë po ju kanë përshtatë rëthanave dhe kushteve dhe momenteve. Sigur se një i ri ose një i re që e ka një projekt për ta kapë